Dar îmi dorgoi în Germania, ne zon. Eu să un puat că eu iei de tine tu. Îi poșe gimă ne păcă în Germania. Un prap tot arată. La tu mi mama. La tu mi. Ne cuide să rugăți. Capitan, și mai că brava să se pură pe lare, tu știu tot dreapă. Și mă, de. Artă băr să mie, nu da băr astfel. Sfartă băgă familia, nu te băgă spartia. Что ж ты поспособил? Помни, ты поспособил. Ты доктор, ксени, пасуринчик и не верну Анне Лорес, да и поставь тот прочищен и про коррупцион. Он? Кардиалу пасурин? Корта я шпифе. Он ей там витуар, но кашинор фич. Ganon kunata. Sì. Ganon ha true par. Ah. Un passit dice par un martovano di tutto. Eh. Anche il tuo amico. Un male voi ganon no. Oh, tu le moschi te, nan cam lane, nan cam jet. Oh, tu le moschi te, nan cam lane, nan cam jet. Oh, tu le moschi te, cum male voi babono. Mirë mbrëma. Komedia dell'arte është një formë e teatrit komik që ka lindur në Itali në rreth viteve 1500. Është një mënyrë e të bëri teatr e cila bazohet tek maskat, bazohet në situatat komike mbi improvisimin dhe kjo lloj e të bërit teatr, kjo mënyrë e të bëri teatr ka qenë vendlindja e parë e aktorit profesionist dhe dalja për herë të parë në skenë e aktores grua. Këto që tha shumë mund t'i gjeni në Wikipedia, mund t'i gjeni kudo ku flitet për komedia dhe larten dhe se si përkufizohet ajo. Po pse ne jemi ndalur posaçërisht këtu? Sepse Princesha e Dyrahut, kjo komedi e vënë në skenë nga Teatri Aleksandër Mojsiu i Durrësit, vazhdon t'i jepet, ka pasur dhe dy shfaqje në Teatrin Kombëtar Eksperimental në Tiranë, është shkruar nga një artist shqiptar, është vënë në skenë po nga ai, Vladimir Doda, dhe ne na prek fakti që një artist i ri shtyhet në tema, nuk do thosha egzotike, jo të aktualitetit, që i gjejmë me bollëk në pjesët që vijnë në teatrin tonë, një pjesë e shkruar mbi një metodë që e tham, e cila kemi parë në ato shfaqje që janë vënë në skenat e teatrit në Shqipëri, një metodë e cila përdoret si majdanozi në çdo gjell. Po këtu mund të them me siguri që për herë të parë kemi fund e krye, një pjesë e bazuar pikërisht mbi një metodë, komedia dell'arte. Vladimir Doda, faleminderit që je sot këtu. Faleminderit ju për ftesën. Autori, regjizori Deliana Topulli, e cila rikthehet në studion e Artesit. Shumë faleminderit. Pas asaj që mund ta quajmë mund ta quajmë zbulim që ajo është faqur për sy tan në një pjesë alternative gati një vit përpara. Po. Dhe Mimoza Marianaku, që vjen për herë të parë në studio, Mimoza ka pasur rolin e Ana Komnenës, ka pasur një rol të dyfisht, Lucrecia gjatë gjithë shfaqjes, po Ana Komnena, një personazh historik i cili ka jetuar realisht, një personazh i Bizantit, ka jetuar pikërisht në periudhën ku janë zhvendosur ngjarjet në Princeshën e Dyrahut. Për krimtarinë e Vladimirit, unë do doja të shtoja që një nga arsyet që ne e kemi ndjekur gjithmonë pra artës e kanë ndjekur, ka qenë dokumentari docufictioni, dokumentari artistik Neverland i regjizorit Eral Çika. Dika. Më fal, Eral Dika bëra një kombinim edhe të emrit të aktorit që luan aty Mateo Çili, ke qenë skenarist dhe ke luajtur po ashtu. Vladimiri luan ka rolin e Valerius në këtë pjesë, rolin e një biri, sepse komedia dell'arte ka këto situata familjare, shoqërore, që janë fikse në pjesët e komedia dell'artes. Kështu që Valerio është një i ri i cili kërkon ta gjej fatin e vet i pavarur nga familja, por ashtu sikurse edhe historia e tij e dashurisë me Clarisën është në impresionin e konvencioneve dhe
e asaj që prindrit duan. Por në thelb është ajo që komedia del arte shpreh, që është një pasqyrë egzagjeruar e shoqërisë. Pra princesha edhe pse na shty në vitin e largët 1200 në Dyra ka lidhje shumë të holla me aktualitetin shqiptar. Lati nëse do ta nisim nga fillimi fare, mund ta nisim edhe kësisoj. Një nga pjesët e fundit që ti ke shkruar, ke improvizuar për skenën, ka qenë riedukimi Apollonit, me disa të rinj, një lloj teatri social në Lezhë, ku gruaja është në fokus. Dhe sërish, princesha e Dyraut, gruaja është, si thuar, sebepi për të lidhur të gjitha fijet e ngjarjeve dhe të historisë. Ka një shpjegim kjo? Po, nëse nuk e ke vrarë mendjen, jo, është jo, ta vrarë mendjen. Ma kanë thënë edhe disa shokë, bilis, sa miqë që kanë arru të shohin në shfaqet. Personajet e grave që janë në shfaqet janë të forta dhe është një loj kapërcimi, si më thënë, i rolit zakonshëm të shoqërisë tonë, pak të në Shqipëri. Nuk e kam bërë tamam me dashje, por mund të them që nëse ai teatri social në Lezhë, ajo pjesë që kemi vënë, ishte sepse kishte si qëllim atë temë, barazinë gjinore, këtu më shumë ishte një lloj barazie për sa i përket gjithë aktorëve, si trup korale që funksiononte, se secili kishte figurën e tij për brenda pjesës. Dhe normalisht nuk e di tash mbase jam më i prirur të shoh më shumë nga drejt gra. Subkonsciencia do të ketë çuar. Por maska ime gjithsesi aty ku mund të përqendrohem, sepse është normalisht kam eksperimentuar më shumë doktorin apo Arlekinin si maska, si personazh. Është lehrë e kësaj shfaqjes për paktën për sa mendoj unë. Zakonisht gratë në komedia dell'arte nuk mbajnë maska, apo jo? Nuk duhet të mbajnë maska. Nuk mbajnë, zakonisht. Ajo dhe të rinjt dhe partnerët zakonisht nuk mbajnë, por ta themi në rivizitimin bashkohor të komedia dell'arte, sepse në Itali gjithsesi edhe pse është një kod i lidhur me traditën, se cili prej regjizorve, këtë e them me plot bindje, sepse e kam njohur edhe punën e tyre, se cili prej regjizorve bashkohor të gjithë, duke marrë nga Leo De Bernardinis, Ronconi, gjithë kanë punuar me maskën, paktën në mënyra të ndryshme e kërkimit, si më thënë. Dhe ka disa gra aktore që kanë punuar me maska, biles është Nora Fuzer, është një grua që ka shpikur këtë maskë të shtrigës, një maskë të bardhë, që është maskë bashkohore e viteve të fundit, vitet 80 ka. Po pastaj ka disa aktorë që janë marrë, kanë bërë maskën e pantalonit, doktorit, por që zbulohet pastaj sepse mekanizmi kërkon që duhet të jetë një lloj, në italisht i thonë travestimento për të evituar maskimin, do të thonë një lloj maskimi në skenë i personazhit, siç është Lucrecia që më dalë. Po këtu kemi personazhin e shtrigës Zanës në tjetër kohë, po, që është me maskë. Absolutisht po. Kjo krijes pse duhej? Fillimisht ne nuk dinim as organikën e plot të aktorëve, sepse po kërkonim nga ditët, nga mesi i provave, nuk ishin vendosur një dy role, roli Valerës që hyra bëra unë pastaj dhe roli shtrigës. Duaj si pretekst nga ana dramaturgjike, sepse duhet një figurë që bën Deus Ex Machina, si që quhet, që her pas here ndal aksionin dhe në kanavacet e komedisë dell'arte kjo është normale, por edhe Shakespeare gjejmë në shumë pjesë. Nga ana tjetër, mua më duhej si pretekst për ëndrën, një lloj ëndre ku futej që lidhej edhe me pjesën e teatrit. Kjo pjesë fillon me një ëndër. Pra, etydi, si thua, fillon me një ëndër. Është një ëndër. Që lidhet edhe me pjesën metateatrore të teatrit brenda teatrit ku disa aktor mblidhen dhe njëri nuk e gjen veten sepse e kanë përjashtuar nga nëse ke vënë re personazhi invazorit, po. E kanë përjashtuar nga shfaqja. Që lidhet edhe me dinamikat e fatkesisht të aktorëve që të teatrit sot, të thuash. Po, normalisht. Sa ka qenë një tekst pune, një tekst i shkruar, mirëfilli, pra një skenar i mirëfillt, një nga karakteristikat, elementet e komedia dell'arte, gjithashtu, ka qenë kjo që nuk punohet mbi një skenar të mirëfillt, por mbi improvizimin, përshkruen vetëm skenat, dhe dialogut pastaj ndërtoheshin të gjithë në skenë. Kështu që me ju si ka funksionuar, pra sa kanë kontribuar aktorët dhe sa ke qenë ti i hapur, i gatshëm për ta mbushur tekstin, atë skaletën tënde, me atë që ka ndodhur gjatë punës? Po, kjo është
eksperimenti i dytë që mund të them, është tamam me aktor profesionist, edhe unë e kam pas shkruar më përpara 3-4 të tekstit. Jo se nuk kam dashur t'i jap hapësirë, por për kohët e teatrit shqiptar, sepse ne kemi edhe dy aktorë që nuk janë pjesë e trupës, nuk kishim mundësi kohore të improvisonim shumë, por ne kemi kaluar mes një kërkimi nga ana, si nga ana trupore e fizikut, si nga ana e fjalës, si nga ana e ikonografisë së personazheve të ndryshëm, flasin tani kolegët e mia se duhet zgjatet. Zgjata. Dhe jo, nuk zgjatet. Jo, kemi kohë për të zgjatur ai sa duhet, kështu që ndërsa 1/4 ose pak më pak e pjesës është shkruar dy javët e fundit, edhe pse unë e metabolizoja çdo ditë sipas për t'ia përshtatur aktorëve, sepse kërkon një përshtatje, për shembull kisha menduar një aktor tjetër për rolin e invazorit, do të ishte diçka tjetër, kisha menduar në një mënyrë tjetër. Kjo ka qenë nga ana dramaturgjike e improvisimit të dramaturgjisë gjatë punës, por ka ca batuta që mund të kenë futur aktorët, jo sepse nuk doja, por mekanizmi komedie dell'arte kërkon një lloj disipline dhe përsa i përket ritmeve, kontrolritmeve e tjerë tjerë, që kanë bëjnë edhe me një lloj kodi, është një kod që kërkon një lloj balancimi. Pikërisht. Deljana, për shembull, ka qenë kontributi i saj në jargonin apo në dialektin e të folurit? Korçare, po. Po, ka qenë kontributi im, po e kemi gjetur bashkë me Ladin që do t'i qëndronte, se unë pa, në fillim isha pak shumë. Skeptik. Si do thetë? Si do t'a flasun korçarshe se mos si mos del keq. Me origjinë nga Korça jam. Un kam jetu lindë rrit në Tiranë, nuk është se e di, sigurisht që e di. Po e kisha shumë problem se mendoja se nuk do dukesha mirë, pra nuk do vinte ashtu siç ka ardhur dhe jam habitur shumë kur të gjithë kanë pëlqyer dhe të gjithë kanë reaguar me gjuhën dhe aty i kam thënë Ladit në premier, Ladit paske pasur të drejt për korçarshën se isha shumë skeptike, thoja, po jo, se nuk do pëlqehet, do thonë, po kjo për qa motivi flet nga korça. Po, për statusin të në shoqëror njërë në radhë parë, sepse ti je në pozicionin e shërbyesis, unë jam shërbëtorë dhe unë mund të vinë në do. Në shërbim të zonjës, të princeshës, shumë që them që po që u pritë shumë mirë dhe ishte rrinte shumë mirë në të tërën. Dhe tani më shion dhe vetë, tani. Tani nga fundi. E, kam përnë rrishë. Tani nga fundi më shion dhe vetë. Mos do ishte mirë që kjo të ishte ndjekur edhe për... Pra ti e në rolin e shires? Të lenkas. Lenkas e ndryshuam. Ja ndryshuam. Doja të flisja, pra ndaj thashe parë. Po ku e ke gjetu këtë emër nga realizmi socialiste? E, që dhe ke gjetu në bashkarisht. A, ke në gjetu në bashkarisht. Emër Pekoqa. Edhe këtë doja të thaj që parë që për i të Ladit për këto skena që ka risjel të reja, nuk është se ne praktikisht e kemi bërë gjithë kodin, nuk është se ne kemi lënë gjëra mangut nga cilat janë dhe ne si kemi bërë dhe skenat që Ladi ka sjell nga dy javët e fundit, që ne nuk ishim mësuar unë të paktën. Unë nuk e njifja mirë këtë zhanë, e njifja, por nuk e kisha punuar kur. Dhe është hera parë, dhe është eksperienca ime parë. A bëhet në Departamentin e Arteve Skenike? Apo thjesht jepet si informacion? Si informacion, nuk kemi punuar, nuk e kemi praktikuar. Kemi praktikuar ndoshta disa Na vinin workshopet me disa italian, dy javë. Po që ne vetë nuk e kemi dhe unë realisht, unë nuk isha punuar kur. Dhe nga teknika... Një dy javë shi në shkollë që nga kanë ardhë disa italian. Nga teknika komike, nga pasurimi, si të thuash, i repertorit të kësaj lloj teknike, qëfar ke zbuluar? Qëfar ke parë, më thënë, si gjithë re? Ka shumë gjëra. Çfarë i jep figurës aktorit? Çfarë i jep? Të ndihmon shumë si fillim me fizikun tënd që ti ta vësh në punë të gjithin. Dhe ne kur thoshte Ladi tani do bëjmë training 2 orë. Po që ajo të ndihmon jashtëzakonisht shumë që ti të shkosh te personazhi, të shkosh tek lëvizje, të shkosh tek maska, se unë edhe pse s'kam maskë, ne kemi punuar të gjithë me maskat. Ah, prova ti keni bërë me maska. Kemi bërë të gjithë, kemi punuar me maska, pastaj kemi punuar gjithë me personazhe gjithë secili me maskën e vetë. Unë nuk kam maskë, po kam një moment që kam cukur. Ai është momenti im me maskë. Ndihem shumë mirë, është një eksperiencë zakonisht ndryshe dhe e re për mua. Dhe jam shumë e lumtur që e preka tani, se do ta kisha prek nuk e di se kur dhe s'do ta njifja si punohet. Duket mosha më e përshtatshme për Me përshtatshme, mund t'ishte dhe më përpara, po.
Rëndësi ka që është tani. Dhe në drejtim të fizikut, pra, fizikaliteti, plastika, atletika, si thua se aktorit, është një nga gjërat që kërkohet nga Komedia dell' Arte. Për shtypja ime që nga ajo që shikojnë në skenë, është aktorët tanë janë pak të ndryshkur në këtë drejtim, Mimoza? Janë. Janë pak. Janë pak sa. Ndoshta kjo fizkultura që ne bënim para provave, rreth një orë ose një orë e gjysë, ne na kanë ndihmuar shumë. Në fillim të gjithë kishim pak o bobona lodhe ladi, o bobuça do bëjmë çuna si të mos i kemi me bark. Nuk bëri dot ushtrimet dhe kemi bërë të shumë humor gjatë provave, gjatë fizkulturës. Aty vërtet gjetëm mënyrën se si do ecnim, si, vetëm nëpërmjet ushtrimeve. Gjetëm mënyrën si do ecnim. Ari, edhe zërin e impostuam ashtu si duaj për të qenë ke komedia. E çuditshme ndodh që kemi impostuar dhe zërin për shkak të vetvetiu, duke bërë trajnin për ditë prova, shkoi vetvetiu dhe te zëri. Po, dhe duke mbajtur maskën, edhe pse nuk kishim personazhe me maska, ne bënim atë që na diktonte maska. Duke mbajtur shumë të diktonte maska si do flisje, si do merrje frymë. Domethënë ishim në pushtetin e maskave, edhe pse nuk mbajtëm maskën. Kjo është shumë interesante, Ladi, pra që roli i maskës është shumë imponues, jo, po drejton. Jo për të fshehur, por për të zbuluar. Dhe na kanë drejtuar vërtet. Vërtet. Edhe për mua është eksperiencë re, unë nuk e njihja fare. Isha skeptike. Çfarë kemi qenë pak shumë? Kjo faqe do përcillej. Si do bëjmë komedia dell'arte, si do e presim se nuk e njoh. Nuk të flas, është nuk vazhdo. Jo, përfundoj, përfundoj. Po jo, do ja të kem mbështetje, Moza, që ne kemi qenë kështu. Edhe unë mendoj si do janë, ti mund ta sepse përvoja jote është më e gjatë, ke luajtur repertor, ke qenë në repertor shumë të mirë, ke marr pjesë në Çehov, në tek Martesa Çehovit, ke bër Gogol. Po, po. Po, që për mua kjo vërtet ishte përvojë e re. Dhe do më thonë i shkoj dhe unë mendimi që thotë Deliana, në qofë se për Deliana në ishte pak vonë, për mua do ishte shumë vonë, po mos merja pjesë dhe mos njifja këtë loj teatri. Është një teatri që të të shliron, të bënë shumë dimensionale. Do më thonë gjëra që nuk i ke provuar, ndjesira që nuk i ke provuar, aty mund t'i provosh. Gjongleron, nuk e di, gjongleron me trupin, me fjallën, me lëvizjen, me gjitha. Unë e falenderoj Ladin, që më përzgjodhi dhe pse në fillim ndoshta do isha skeptike, a doja dalim bashkë Ladi në këtë pjesë, thjesht se nuk e njihja dhe kjo un kërkoj falje pas ka qenë për ignorancën time. Mimoza, ky skepticizëm ka të bëjë edhe me faktin që kishe përballë një autor ndoshta që e ka shkruar vetë tekstin. Besoj se po, sepse pra nuk kishe një Anton Çehov. Absolutisht. Përpara po, që është provuar, stërprovuar, është kanonik, është në repertorin botëror. Është vërtet. Zakonisht aktorët, po më shumë regjisorët nuk rrezikojnë të zgjedhin vepra të një dramaturgjie jo të njohur, jo kontemporane. Zgjedhin sepse gjysma e suksesit është vetë vepra. Po. Dhe ne nuk e njihnim veprën në fakt. Edhe vërtet kemi qenë skeptik të gjithë si trup. Dhe mua vjen mirë që ja dolëm dhe ja dolëm shumë mirë. Publiku do më thonë e ka përqyër dhe e ka pritur shumë mirë. Po. Më vjen shumë mirë. Lukrecia është një personazh i cili qëndron në hierarkinë e këtyre roleve ose të këtyre palve, siç është Niçefori, doktor Niçefori. Janë të një rangu. Apo siç është kapiteni. Pozicioni yt është pak më sublim, jo vetëm për faktin sepse ti luan në një identitet të rrem, tashmë, ti nuk je Lukrecia, ti je Ana Komnena. Je princeshë shpallur, gjithsesi, po edhe duhet të ruash dignitetin, ndërkohë që nga ana ekonomike ke krijuar një varësi nga një burr. Ky pozicioni i gruas e cila duhet të ruaj dignitetin edhe pse këmbët i ka të lidhura. Ku keni dashur të arrini dhe si e keni diskutuar këtë pozicion? Të personazhit tanë. Në fakt, disa pyetje që ne na dalin gjatë shfaqjes, zakonisht ne shohim jetën dhe kushtet ekonomike shoqërore në të cilën është shkruar pjesa. Dhe shumë pyetjeve që ne e kuptoj Ladi, çfarë do them, që kërkoni përgjigjen e thoshim autori është gjallë, mund të pyesim ku e kemi. I kemi parë, i kemi marrë të mirë që ato që na ka thënë Ladi, do bëhet kështu dhe kështu. Kështu që kësaj pyetje mund t'i kthej përgjigje dhe Ladi. Ka shumë bërë leitmotiv kjo gjë. Pyesim autorin. Zë po mos kuptonim gjë, ja ku e kemi autorin, ti gjallë ta pyesim. Gjithkohës po bëja kështu se akoma kemi gjallë, thoni. Gjë e parë që i kërkohet aktorit të komedisë dell'arte që t'jetë i hapur normalisht me mentalitetet, do të thonë me për pjesën, por është
që të aktivizoj fenomenin aksion-reaksion. Në aksionin pjesë bashkohore tjerë-tjerë arrim të perceptojmë, e dim se kur është aksion që funksionon një pjesë, por nuk mund të arrim të shpjegojmë, tamam, edhe nëse duhet bëjmë kirurgun. Në këtë rast, kemi folur, unë kam, jam përpjekur të them, studioni pak periudhën, hierarkitë e personazheve, sepse ka të bëj me edhe ikonografia vetë është determinohet nga hierarkitë dhe nga raportet mes personazheve. Mm-hmm. Në këtë rast, duke qenë se ishte një personazh i ekzistuar dhe princeshë, kemi folur më shumë me Mozën, sepse Moza i ka rënë edhe kjo barra që duhet mbante një pjesë serioze që e mbledh her pas here pjesën që mos përhapet dhe mos bëhet vetëm një lojë aktoresh thjesht për të dëfryrë publikun. Mm-hmm. Por që ka shumë momente kur Moza edhe del nga personazhi që bën edhe batuta aktuale, domethënë që mm-hmm. i referohet aktualitetit dhe çunat problematik. Por ishte një batutë personazhi që shoqërohemi Moza dhe Fori. Lumja Timoj Korça si ajo. Jo, do ti përmend më pas këto, po merrni ndërmend pikërisht kjo batutë e Mozës. Dhe e para që i kam kërkuar është të përpiqeshim të ndiznim këtë lloj mekanizmi, aksion-reaksion dhe një lloj loje të hapur mes aktorëve, sepse po i bie shkurt, ajo zakonisht e citojnë komedjet e larte me Goldoni dhe po Goldoni e ka varrosur komedjet e larte, sepse hyn bëhet dramaturgji konkrete dhe ai mundohet largohet nga ato, sidomos nga ato kompani që quheshin gjysmë amatoriale apo tjerë. Ndërsa kjo, nëse mund të them, i përpiqet t'i afrohet një epoke rreth fundit të viteve 1500 apo autor si Aretino e tjerë që janë më afër një lloj farse. Mm-hmm. Por që në këtë rast është limiti është shumë i hollë mes farsës dhe komedisë. Të ndërtosh karaktere të trupit dhe karaktere të mendjes. Pra, janë disa personazhe, aty të cilët, në rasin e Delianës, e personazhet e Delianës, kemi këtë harmoni edhe mes atletikës së mendjes, do më thonë, asaj nuk i fut njeri shkopi në rota, është... është i pike shërbetoja më e zgjuar se padroni. Bravo, Se që i bënë. Bravo, të lutë. Pra, ka edhe atletikën e mendjes, ka edhe atletikën e trupit, është një personazh që i ka të dyja këto, por kemi personazhet tjerë të cilët ashtu sikur se është edhe Shan Hamalli, personazh i luajtur mjaft mirë nga Amos Zaharia. Po kemi doktor Niçeforin, i cili duket sikur mendon me bark, mendon me pikërisht. Po është sepse tani se po i bie se ndërhyra, maskat në përgjithësi udhëhiqen nga dy gjëra. Seksi dhe ushqimi. Sepse është një botë pre-psikologjike, le të themi, arkaike, dhe në këtë rast, Barku determinon një lloj sjellje edhe të personazhit. Sepse janë tipe fikse, por jo që mos shkojnë drejt stereotipit. I ka të dyja, sepse ka personazhi luajtur nga Marvin Tafaj. Dhe është një pjesë shumë e bukur, e arrit, domethënë, ja ka arrit me hyjt të personazhit shumë. Përfaqëson edhe anën e universiteteve, themi të kulturës, sepse zakonisht identifikohet me doktor Balanzone, në Itali zakonisht bëhet në dialekt, ose pak të ndonë kërë e kam bërë në dialektin bolognes, sepse identifikohet me universitetin e parë, Bologna, e tjerë. Dhe kjo duket edhe në gjuhën e ti, në përdorimin e latinishtes, vënd e pa vënd. Dhe lidhet sepse në atë periudhë, jo rastësisht, se ju më keni pyetur kur folëm për punë të periudhës, në rreth në shekullin 12 fillon dhe lindë edhe, për shumë është një Graziano, që i bëhet shumë parodi në komedia dell'arte, ka shtruar të drejtën kanonike, drejta kanonike, dhe është Graziano, dhe është merret si reformim dhe ka shumë, në shumë raste, personajin e doktorit e James Graziano, doktor Graziano, tjerë. Po ky personazh në të vërtetë mban emrin historik të Ana Komnenës, domethënë Niçefori. Niçefori ka qenë bashkëshorti i saj. Jo ky Niçefor, është Niçefor tjetër. Në vërtetë ai ka qenë generali, edhe general i ushtrisë, ka qenë general Brieni apo. Po, por këtë rast më zhdash të bëjë një personazh stisur me të njëjtin emër që të bënte referim të njëjtit person, gjithsesi. Pak të më shura me nduar. Po, pa tjetë, vetëm një replikë me Deliane.
do personaj. Me replikën që shërbëtoria po, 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 për, për inteligjencën që ka shërbëtoria më shumë se padronja. Okej. Okay. Jo, unë pyetjen, unë të dola Bozhit, pyetjen ta bëra. Domethënë, kjo figurë, kjo figurë që është më fal, që është princesha e Durrës pak. Pak që ajo është. Sepse çdo kush prej nesh e do shumë, dashuron shumë personazhin dhe ne mund zihemi edhe për personazhin, mund zihemi edhe për Dona Lucrecian ose Ana Komneni. Ana Komneni e dashur, është vajza e Perandorit Aleksi Par, është gruaja e General Brienius, ajo ka, është aq e fortë si grua dhe me pushtet, sa që ka bërë komplot kundër vllajt vet, kundër Perandorit, dhe gjendet në internim në qytetin e Dyrrau. Dhe, dhe një femër shumë e kulturuar për kohën. Femër shumë e kulturuar, se më vonë del që është historiania, dhe shërbëtore sa e nuk... Shërbëtore nuk dhja zgjë për të kaluarën e... Po pra, jam shumë dakord. Nuk të kundështojnë asë një presje. Do me thonë si ka besuar asë gjë dhe gjëndet... Jo, po, ajo të mbronë në fanatizm. Ajo të mbronë në fanatizm. Më mbronë në fanatizm. Jam shumë zgjuar. Jam shumë e mirë. Të lutem. Të lutem. Të lutem. Po kjo ishte për të kuptuar më shumë personazhin e Lenkës. Ajo e bën të tërën për padronën e vetë. Ajo nuk do që Nicefori ti hyrje parave, kështu gjëra. Po edhe diçka, duke qenë që Ana Komneni është një lloj azilanteje në atë vend. Po, në atë kohë ajo mbaron internimin, periudhën e internimit. Pikërisht pra, personazhi që luan Deliana është një personazh e cila e një mirë realiteti me çfarë ka të bëjë. Prandaj i del për zot edhe mbrojtjes së padrones së saj. E di Deliana, po, e di domethënë Lenka, por Ana Komneni e mban me bukë. Po, atë që e bën e bën. Ja, kjo ka qenë analiza gjatë shfaqje. Që ishin biseda që bënim jam për shakë. Po, jo, pa tjetër, të gjitha i kemi bërë, po. Po, jo, i bënim më me humor. Pavarësisht se është me humor, po faktikisht kemi qenë kurioz të dinim tamam se kush ishin. Po më vjen mirë se s'para e gjej kuriozitetin mes aktorëve, kuriozitetin për të parë kontekstin ku ka jetuar, sa të vërtet, sa histori mund të ketë në jetën e personazhit që ai luan. Ndoshta e kemi thisur më shumë për faktin që edhe se njifnim këtë lloj gjëje dhe na duhet të dinim shumë për të bërë diçka që të zëj vend. Ndoshta kjo është edhe arsye. Rreziku që një pjesë e tillë mund të perceptohet vetëm si një pjesë për t'u zbavitur dhe për t'u kënaqur për një natë, sa ekziston? Rreziku është gjithmonë. Mua më intereson rreziku a funksionon, a mund, domethënë a qëndron brenda një kodi të perceptueshëm që të perceptohet puna e aktorit brenda, që aktori bën një lodhje që si pavarësisht se publiku e percepton si diçka të lehtë dhe a perceptohet si një punë serioze, që nuk hyn te qëndron aq sa mund të qëndroj për një çfarë do lloj shfaqje tjetër që nga momenti moment mund të humbas nëse aktori nuk përqendrohet, vetëm kaq, por nuk është se ka në lidhje në një rrezik tjetër më shumë. Kjo është një shfaqje korale që me të vërtetë bazohet tek puna e aktorëve. Nuk e them, edhe gjithë aktorët tjerë që nuk i kemi përmendur, duhet t'i përmendim. Për shembull, ju morët shembullin e personazheve që janë më shumë mendje ose më shumë trup etj. Për shembull, të dashuruar që ndahen dhe doktori që kanë lidhje më shumë me një gjuhë të folur më të lartë, siç janë për shembull rasti i personazhit të Clarisës. Kjo ndërthur shumë edhe shumë kode brenda edhe shumë rrymë brenda të njëjtës shfaqje, kështu që është rreziku nuk është aq i lartë sa të humbas vetëm për dëfrimin. Kodi do, që komedia e lartë është në radhë parë, bëhet nëse bëhet një kërkim, bëhet për një finalizim për të dëfryer publikun. Por kodi do që edhe në fund të ketë një moral. Jo për jo më kot. Aktorët e komedisë së lartë janë përpjekur gjatë inkuizicionit dhe shumë, domethënë, janë përgosur, evrarë sepse në fund të shfaqjes ata propozonin një moral që shoqëria duhet të ndryshonte etj etj, domethënë, dhe ne normalisht edhe në këtë rast e propozojmë një moral me ndjekjen ose vën në lojë moralin e kohës me dënimin e kështu, sepse është e thjeshtë për një publik të thjeshtë me mosha të ndryshme. Por mua më intereson më shumë në këtë rast se sa çfarë do lloj komedie zeze angleze për situatën edhe të teatrit shqiptar. Në këtë rast mua pastaj edhe mua më pëlqen Çehovi, e kam bënë. Patjetër. E kam bërë edhe si aktor e tjerë tjerë, por. Pikërisht për këtë arsye e trojë dhe vëmendjen time kjo pjesë. Po ju si e keni ndjerë pra këtë lidhjen me publikun
s'mund të them se ka qenë ndryshe lidhja me publikun. Publiku, duke mos qenë dhe muri i katërt, publiku ka marrë pjesë dhe ne kemi bashkëvepruar me publikun. Do me thonë, ka qenë një marrëdhënie shumë e mirë, arritur shumë mirë me publikun. E ndjeni kur nuk funksionon kjo lidhje me publikun? E ndjejmë edhe shfaqja dashje pa dashje bëhet pak e ftohtë. Ndërsa kur publiku të pëlqen që në batutat e para, që në 5 minutin e parë ti e kupton dhe të vjen energjia. Ne edhe një xhiro plus. Po, dhe ngrihet adrenalina edhe luan me qef, e luan, tamam zbavitesh vet pastaj. Ndërsa momenti që është publiku ftohtë, ftohet edhe gjaku. Ka një fjalor pjesa e cila e bën shumë familjare fton, si të thuash, edhe atë publik që është Mirfilli Dursak. Sepse ka aty vënde, ka emra vënde. Ka toponime, po, pikërisht, do më thëmë. Ka Shkozetin, ka Hamalajn. Dhe këtë moment reagojnë shumë që janë, jemi këtu, të këto toponime. Këto kanë qënë sugjerimet aktorve, Ladi, se ti si e kanë duzë, nuk e di sa e një dursin për t'i futur këto... Jo, në e kërkoj vetë, Ladi, që në fillim, qëfar keni toponime të qytetit? Si mund t'i ndryshoj. Shumë të në i thoni dhe t'i fusim në shfaqe. Sepse po ta kishim bërë në Shkodër, do kishim thënë emrat e Shkodrës, po. Shumë inteligjente dhe shumë e saktë për ta, publiku, po. Për vajtur të publiku, vërtet, po. Dhe unë prandaj kisha pak me frik dialektin e Lenkës. Por po kjo çdo të bëjmë dhe, dhe analizë. Kjo tregon se atëherë kjo ka ardhur, është martuar në Durrës, është ndarës. Jo, kjo tregon që edhe Dursakët i presin të huajt. Domethënë në gjithë historinë e tyre janë shumë të dashur dhe shumë të hapur ndaj të huajt. Prandaj kanë reaguar aq mirë. Publiku Durrësit, mua publiku Durrësit. Asgjë nuk ndodh rastësisht, është vërtet. Jam habitur shumë që kishte pjesëmarrje njëherë sepse reklama e kësaj shfaqjes u vë pak si vonë. Edhe mendoja se nuk do kishte shumë publik, po më ka pëlqyer shumë publiku Durrësit. Ne i falenderoj. Liliana, un pas këtij roli dua të të shikoj në një rol akoma më. Shpresoj shumë të bësh më kompleks. Emisioni juaj është super, të falenderoj. Më vjen mirë se të bësh prapë se bëj për një këtë rolin që do të më shohë. Më vjen mirë sepse ajo që dhe aty vërtet ka qenë diçka si shpërthimi një luleje. Tamam. Faleminderit. Ndoshta është pak herë për të kaluar, për të diskutuar disa elemente të tjerë, por rrim pak këtu te gjuha, pra për ta bërë... A mund të themë ndoshta? Po, të kohës. Po, dialektet... Hallin e 1200-ës, si thua. Tani, spostimi, zakonisht këtë dekalash, spostim në kohë, bëhet dikur për të evituar censurën, që mund të bëhet edhe sot nëse shkuna ashtu, por edhe për të mbajtë argumentin pak më lartë, me një gjuhë. Ne nuk e kemi pas si kulturë klasike këtë periudhë. Jo, si një lloj tradite shpikur, nëse mund të themi, me tekste që përkthehen etj etj nga Shakespeare, autorët e sekullit d'or spanjoll etj etj, mund gjejmë analogji të gjuhës, sepse aty mund të kapim vetë me shqipen, akoma nuk jam mirë, që jam kthyer 3 vitet e fundit në Shqipëri. Por për sa i përket dialekteve, unë e kam kërkuar edhe nga aktorët tjetër, domethënë gjithsesi do kisha dashur të kishte edhe më shumë dialekte gjithsesi, por ka qenë puna e aktorëve ka qenë shumë e mirë edhe me një lloj, për shembull Amos i ka përdorur një lloj stil tjetër për sa i përket edhe onomatopeve, mënyra se si shqiptohen dhe secili ka gjetur stilin e vet dhe jam i kënaqur kështu. Por maskat dhe personazhet, sidomos shërbëtorët e tjerë kërkojnë dialektin dhe duhet ta kenë. Sepse nuk bëhet diçka klishe, por sepse lidhet direkt me disa shtresa sociale, ne edhe vetë si shqiptar, për sa do të shitim etj etj, gjuha jonë zyrtare, ne mbase kemi diskutuar edhe bashkë. Është një gjuhë, nëse Ennio Flaiano thoshte për italishtën në vitet 60 që është një gjuhë e folur nga dubluesit, imagjinoj shqipja me filmat e realizmit socialist, se ku mund kemi arritur maksimumi me një unifikim të gjuhës zyrtare. Nuk e di a shpjegon. Sa ka qenë një gjë shumë e mirë pasja një gjuhë zyrtare, mua më duket që për artin ka qenë edhe si një lloj këmishe force që nuk ka lejuar ato energji që gjuha e folur apo dialekti shpërfaqë, në më thënë, nxjerë në si përfaqë. Do doja më shumë eksperimentim në këtë drejtim edhe nga kryusit, edhe nga artistët, edhe në teatr, në kinema, po e po. Sepse jeta është më e gjallë në kinema, po në teatr është më e vështirë, gjë që
si që kemi diskutuar, teatrin Kosovë, për shumbull, e bën pa problem. Është një vlerë më shumë. E shtuar, po. Personazhi i Amosit, në këtë drejtim, për shumbull, jo vetëm drejtim të gjuhës, po edhe të plastikës, edhe të kostumit, edhe të e gjitha se çfarë sjell fizionomia e tij në skenë, nuk e di pse më kujton atë hyzmeqarin, myzeqar dhe mua të më kujtoi dhe kam thënë, po. Ja kam thënë sapo e kam parë dhe me veshje dhe një në fillim vuri dhe një si takiet, komplet si veshja e myzeqarëve. Jo, në fakt ajo është komedia dell' arte, po, po shpe di pse për shtu mund. Përputhet në këtë ikonën e myzeqarit. Të njëjtën impresion më ka dhënë dhe mua. Po, kam menduar disa herë ti vënim edhe si thënë qeleshin me... Taki e kam zëqarë. Po, por dhe ishte shumë e shqipëruar. Po të hynim shumë, të qonim deri në ato nivele, edhe me veshin, me ndryshim, do kishe qenë base shumë klishe. Do dilte dhe jashtë linjës? Po, nëse gana e të folurës për shumë... Kush mund të themi tani edhe shtriga, mënyra se si flet, këtë rast... Greta. Greta, në këtë rast... Greta është studente. Është studente vitit fundit, mos ka bosha. Arrin edhe ajo vetë me të lloj sa do i vogël, si më thonë, arrin të dalë nga personazhi, arrin të lidhet edhe me një lloj ikonografie të plaku, si më mirë themi, të një lloj... ose edhe personazhet e tjera, se tani po flasë random, se i kam gjithë në kokë, personazhi Alesias, që është, ose Jaos, Alesia për shumë shumë, të dashurët janë shumë ke gjuha, ke gjuha larë që ne na mungonë, si që po thoni, por kanë arritu se cili prej aktore kanë arritu të gjenë brënda një diçka më shumë, për të mos qenë një teksi shterë, pas disi të thënë. Exakt, Ladi, kjo më duket edhe një nga arritjet e punë suaj. Pra që gjua të respektoj, tjetë konforme dhe statusit që ka personajë, statusit shoqëror që ka personajë, po edhe moshës të tyre. Dy të dashuruarit, rasti i Clarisës që luet nga Alesia Gjemalaj, edhe Valerio pashtu, kanë gjuën e poezis brënda, pra citohet Kadare me Capitashi Urat Mbiqel, që edhe pse kjo ajo më duket më shumë si... si kunja të ose për humor, se sa, ose do të vij vdekja dhe do të ketë sytë e tu. Pra, është gjua që i dalon, është, po nga ana tjetër është edhe një lloj nervi bashkohor, modern, që shfaqet me personazhin e Clarisës. Ajo do doj të lidhet me Valerion, vetëm në rast se... A i garantohen që kur të martohen bashkë, dhe të alejoj që të bëj karierën e vetë. Mundësisht edhe fëmijët i rrisë Valerio. Pa, një ka përcim role, s'pa ka shumë. Po se ndo, edhe në format e komedia dell' arte, zakonisht në fund, padronet të rrife nga shqiptorët dhe anasjetas, nëse ka ndohë në filim, ose kundërta që ndryshojnë rolet mes të dashurur e tjetje. Janë mekanizma, por këtë rrasë po. Po edhe... Edhe rolet e tjerë, për shumë Suele të merdi nga Paveze, Suele në kemi, ku ka gju për hertë park të vargën e Paveze, sa mo, së shë aktori im preferuar, që mund bëni se po e parodizoni. Jo, për dhajo ka bërë një punë shumë mirë me shërbjusin tjetër. Gestikulacionet, ose ato pozat në rastin e personajit që luan... Hanelores, që luan Suela Bako. Ato janë të gjitha të propozuara prej teje? Atëherë, ikonografia e personazheve, zakonisht, është fikse, por adaptohet si pas aktorit. Se cilë e gjenë në mënyrë, si që thangë ta, dalë nga dalë kanë arritur të kaj personazhe, që mos bëjë klishe, se nuk mund bënim, nuk duhet bëja diçka arkeologike, bashkë me ata, gjithsesi. Kanë dalë rrugës, ato, kanë dalë rrugës, por për shtatën. Suela ka kohët e veta, ka eksperiencën e vetë kohët e veta, komike, tjetë, dhe si pas me është shpërshtatur mirë se cili nga personazhin, këtë rast janë gjetur gjatë rrugës. Nëse doktori ka një loj, që drejtohet si nga barku dhe nga koka, ka një loj posture, se ikonografia lidhet jo vetëm me kostumin, apo me moshën, apo me shtresën sociale, por edhe me të folurën, edhe me gestikulimin, si që thamë, nëse Shana Malli është drejt një Arlekino, një Arlekini. Në hierarkinë e personazheve të komedia dell' arte, si i korespondon Xhani? Xhani është shërbysi i parë. Arlekini është shërbysi i dytë, është pak më
inteligent, pak më lart, ka një status, nëse Zani është shkarkue sporti ose një person që merret me tokën e shërbysi më i rëndom, le të themi, Arlekini është mund t'ia lejoj vetes edhe të pushoj më shumë, është ai personi, është një si një lloj mace që i pëlqen flej, që rrimë durr në xhepa etj etj. Po, të ruaj edhe dimensionin e vulgaritetit. Po, po. Po pjesa vulgare për atë sa kemi përdorur ne, nuk më shqetëson shumë, sepse ka qenë një dozë komedie të lartë. Pikërisht, pra. Dhe është liu edhe me popin, është kota ta mohojmë ne. Pak më parë, se që na shpëtoj, ndërko që po bisedonim jashtë, ndi se po bëjnë shakas. Jo, mua më vjen mirë që qoftë edhe në rast në këti elementi të vulgariteti që personajet e kërkojnë, ajo vjen... Vjen në harmoni me... Jo si artific. Pikrish, me gjithë gjuhën e veprës, sepse ne shikojmë boll vulgaritet në skenë do njerë dhe në pjesë që kanë një solemnitet, që kanë një seriozitet, janë të rënda. Ne vazhdimisht edhe deklarojmë, edhe kur bëjmë vulgaritete, i komentojmë, si më thonë. Është një shfaqje që vazhdimisht e deklarojmë vetë vetën se ne po bëjmë shfaqje, nuk po bëjmë demek, si më thonë. Edhe aktorët kanë bërë një punë goxha të madhe. Do me thënë është për të lavdëruar puna e kujdo aktori. Do me thënë për teja saj që nga ka sugjeruar Ladi dhe nga ka drituar, ka punuar gjdo person, gjdo aktor ka punuar individualisht. Dhe këto gjëra vërtet ka nërë gjatë rrugës, duke punuar dhe individualisht, duke e futur në lëkur, me ndonim edhe në shpi dhe në rrugë. Vjen një fazë, do me thënë që e ke këtu, edhe rrugës kur e thënë sua... Po, sua tekstin me vete. Më duket mua, apo Aleksandër Mojsiu ka edhe trupën, mund të ke trupën më të re, ndoshta? Po, po, unë jam e madhja në mosh, mas me e Suela, po... Jo, dhe janë vërtet trup me aktor të rinj, është dhe trup shumë energjike, është një trup që e ka treguar veten edhe gjatë periudhës pandemisë, kur po thuaj se gjithë bota ishte në kolaps, teatri Durrësit ka funksionuar me mënyrat online, si që ndodhi, dhe është vërtet trup shumë e mirë. Dhe të gjithë regjizorët e huaj, në me thënë të trupave të tjera, po, kanë shumë dëshirë që të punojnë me aktorët për shembull, unë, kur Ladi më thakë, kështu. Jo, dhe e parë një trup, si të thuash të madhe, profesionistë, ti nuk je pjesë e trupës, apo jo? Jo, nuk jam. Unë jam aktore e jashtme, punoj me projekte, këtë në jepet mundësia, freelancer. Por, kur më tha Ladi për këtë pjesën e faqes që do jetë në Durrës, unë për shembull isha shumë okej, se thash do bëj një shfaqe me një trup profesioniste dhe kam ndurë dhe kam pas gjithmonë qef që të punoja se tre qerekun e Durrësit unë e njof, tre qerekun e aktorve e njifja, mos them që të gjithim, po që dhe isha shumë e lumtur nga kjo pjesa që unë do punoja me trupën e Durrësit. Pas ta ishto dhe pjesën, pavarësisht vështirësive të rrugës, gjërave, por që edhe këto i kemi kaluar me shumë këshu. Atërë, tani e një gjëndje të bëndja dhe një loj krasimi, duke provuar regjizor të ndryshëm që vinë në teatrin Aleksandër Mojsiu, apo në rasin tënë, Deljana, kur tiftohesh për të bashkëpunuar, qëfar i mungon regjisë teatrale, si pas jush, në teatrin shqiptarë? Qëfar do donit ju më shumë? No comment. Jo, realisht të bëjtë pyetje. Jo, dhe unë realisht ke përgjigje se në fakt për unë eksperiencat që kam patur, ndoshta për aktorin mjafton që ti t'i angazhuar edhe kaq. Ne e dim se sa e gjallë është një periudhë e vështirë, domethënë, dhe duhet të mbijetosh. Është një periudhë e vështirë. Megjithatë, për të kaluar te kërkesat profesionale, është pyetja. Ja i duhet një regjisor si Ladi. Falënderit. Futu pak te teatri, se mos jam prapë. Jo, unë për shembull në këtë fazë që isha kisha nevojë për një eksperiencë kompletore, edhe ndryshe nga të tjerë. Me sa kuptova unë deri tani, ju folët për një farë discipline, e trajtimit fizikut, e trajnimit të zërit. Kjo na ka munguar, në fakt. Tjetër gjë është puna në tavolinë edhe periudha e provave, ushtrosh me tekstin, me kuptimin e tekstit, personazhit, të situatave. Po, absolutisht. Kjo për hera e dytë, paktën eksperiencën time, që ne kemi bërë këtë fizikulturën shoqëruese para provave. Herën e parë kemi punuar elektron me Laertin, dhe kur erdhi, na solli një eksperiencë të re dhe një frymë të re në trupën tonë, pa
pa, domnule, pa fyra skënd që ne kemi punuar, se unë me gjithë regjizorët kam marrëdhënie shumë të mira dhe unë dashurohem me regjizorët, se poshtë desha nuk e bëj dot, i ki fare nga, nuk e marr rolin. Domethënë nervin e punës ti se duron dot? Jo. Duroj nervin e punës, po dua të zihem si e dashuruar. Okej. Duhet të kem shumë miqësi, duhet të kem shumë konfidencë. Dhe domethënë hera e dytë që kam një eksperiencë të tillë, po që komplet ndryshën të një profili tjetër. Dhe do doja në çdo shfaqje ne të bënim të njëjtin gjë, gjë që ne nuk e bëjmë. Prandaj aktorët tan janë të ngathët pak. Janë pak të qullët, sepse i mungon kjo pjesë. Dhe duhet bërë se zbonë. Atie, edhe sa që do me thënë dijen të lodhur në momenti që bëjnë provat, bëjnë këtë fizikulturën. Duhet, për mua duhet jetë e domosdoshme. Për një aktor. Po, nuk e kisha thjeshtë jo, flasë përgjithësiu. Të fizikulturës dhe të orve ekstra. Po edhe të teksteve dhe mënyrës se si ata punojnë mbi një lëndë, mbi realitetin, çfarë duan thonë, si e shikojnë atë. Po puna është se duhet lexosh vetëm tekstin, atë tekst që ty të jep në 10 ose 15 flet regjizori. Duhet të dish shumë më shumë, të studiosh për atë periudhë, duhet të kesh një farë formimi që nëse se ke patur duhet ta fitosh që të bësh diçka. Është domosdoshme. Po, bën diçka. Po, në radhë parë duhet falenderoj gjithsesi teatrin Dursit, edhe drejtori që ma dha besimin, që si edhe aktorët, në radhë parë, me radhë dytë, tani ide i bie, po sepse mbesuar, sepse normalisht skepticizmin e kuptoj rritje, por përsa i përket fizikulturës, nëse u citua, kemi pasur në plan të punoni me një pjesë bashkohore, le themi, që pastaj u shpëstuam te kjo komedi, por është ka qenë diçka, në italisht i thonë propedeutikën, që është e lidhur me punën konkretisht edhe me ikonografinë e personazhit. Nuk është se kemi bërë trening për të zgjuar aktorin, sepse këta janë profesionistë dhe unë konsideroj secilin, por është ka qenë e lidhur me punën. Nëse unë do të kisha bërë një punë bashkohore, që shpresoj të bëj nesër pas nesër. Është formati i tillë, domethënë që e ka dashur të lëndë. Është një punë që unë kam të lidhur ngushtë me trupin, në kuptimin e është punë përgatitore për personazhet. Është një formë tjetër përsa i përket një teksti bashkohor, po gjithsesi është e lidhur ngushtë. Nuk është se tani bëjmë stërvitjen dhe hymë ndani. Jo, është e lidhur ngushtë. Shkrihen bashkë të dyja, edhe trainingu, edhe provat, edhe bile ne i ndërprisin provat edhe mund bënim prapë disa ushtrime. E shifte Ladi që duhet të punonte akoma, fillonin provat dhe shkëputeshim gjysmëore prapë ushtrime. Bile i kërkuam që të bënim dhe online me lajmë. Po, tani, kërkuam edhe pilate, se nuk hadim një balester. Po. Në drejtim të tekstit këtyre elementeve që i bëj një hon aktualitetit, në fakt pjesa fillon me një batut nga doktor Niçefori, që thot, tani do të vendosim edhe taksën e shiut, thot. Si ka lindur ky moment? Se si funksionon mendja njeriu, nuk e di, e imi auton. Po jo, është lidhur me mekanizma se si të kapësh çdo ditë ne ose me ja me ditë të tjera. Ka leitmotive frazash që hyn për shkak të dijonë, taksa, spaku, etj. Leitmotive që mediat i hedhin. Dhe dashi pa dashje krimi i organizuar, trafik ndërkombëtar dhe çaja bio etj. Çaja dieta keto. Dieta keto po. E kishë një lojë me disa miq të mi në fakt. Por jo, ajo funksionon. Dhe nuk e di se si mund të hyn, por përpiqesh ta lidhësh pa u bërë shumë i mërzitshëm, pa u bërë shumë klishe. Pishesh, pastaj se sa i arrin nuk e di, du t'a thoj publiku, dhe nuk e di sinqeri se si funksionon, po që ka mekanizma që kapen, pastaj jetojmë në këtë realitet, taksat, basë, janë të larta. Dhe një taksë për shiun, nuk do ishte kesh, në Gjermani, ekziston një taksë, biles këtu mba se mund këtë arta një që më vjenë në një, që vlaj im në Gjermani pagua një taksë për shiun që i bie në basë të metrave katror që kam mbi çati po nuk e di se si është tamam dhe e kam pyetur mos më ka shpjeguar mirë po megjithatë tingëllon shumë e këndshme kur e dëgjon domethënë taks për shiun shiko e di çfarë ndodh ti si spektator i teatrit
ke ndonjëherë një nevojë shumë të madhe, një etje për të dëgjuar problemet e tua në sken. Pra, jo vetëm problemet individuale, problemet që kalon shoqëria, ti shikosh ato në sken. Dhe kur e shikon pastaj këtë realitet në sken, thua, po jo, nuk është kjo, nuk është tamam kjo. Pra, ndodh ndonjëherë një përmbytje e realitetit në sken. Nuk e dia nëse shpjegohem. Nuk gjendet një mes me artë, që ajo që ne jetojmë, realiteti që ne kalojmë, të vijë në një mas, në një të mes me të artë në sken. Nuk mund të fusë çdo gjë që ndodhë. Në më thonë, prandaj mu dukën me vënd këto batutat që janë të përditshmëri son, në një piesë që duke sikur s'ka lidhje me... Me çfarë ne po kemi? Si kritik thash. Jo, pastaj. Jo. U përpoqja që të bëj një lidhje edhe me çfarë ndodh në përgjithësi, domethënë me teatrin. Pra, ndonjëherë ka aq shumë realitet sa ti ne veritesh nga i realiteti që shikon në skenë. Dhe thua nuk është kjo. Dhe nuk është kjo, po. Se ti shef të vërtetë. Nga nga tjetër ti e ke kërkesën që realiteti ti e në skenë. Po, do të ashtu kur e sheh të plothu ajo se si mi kaq keq, ndërkohë që ne jemi kaq keq, për shembull. Ka shumë... Nuk do të pranoj publiku. Është duhet një mes. Një shtërim më vete që duhet ta sjell atë esenc të realitetit në skenë. Është delikate mos bësh i mërzitshëm, mos bësh pamflet, mos bësh... Pikrisht. Mos bësh i sloganeve, mos jellësh gjuhën e gazetës apo gjuhën e politikës në skenë. Ky është rreziku nga i teprimi realitetit, i aktualitetit në skenë. Nuk e di, unë personalisht për shumë... Edhe vetë, nuk arritë ma shpesh vetën seriozisht, se ka periuda që mund bëhem shumë demagog, ose edhe gjatë kohës ku mund flisja me kolegët, me aktorët, por e kam gjithmonë të siklet që mos të bëhem i mërzitë, që mos të bëhem, mos të peshoj më shumë me mërzin, me stresin që kanë njerëzit. Nëse vinë të pakte në këtë loj kodje, se nëse të bëja diçka provokative, këta dimë, diçka më bashkohore, edhe aty, po gjithës e si është një shfaqje që deklaron her pas herë që është që ne po lozim, dhe është e kotë bëmi më të bezdisshëm me slogane. Dhe mund tani, nuk e di sa. Unë për shkakun te personazhi im kam pas pak merak, se ndoshta bëja moral shumë, dhe ja kam thënë Ladit. O, Lad, ma hiqi këtë moralin, s'duron më njëri moral, si me njerëzit që bëjnë moral në jetën e përditshme. Edhe më thoshe Ladit, po është pjesë e kësaj gjëje, duhet pa tjetër. Po mi më ma mblitë që këtë aman, ma mëse dalë ma moralista, dhe unë, kush është a ishi i do moralistët, dhe kush i beson moralistët. Pra ne thua e ma mblith, ma koncentroj që... Jo, është vërtet, për shumë rëziku me e malë ka qënë me personajin e Lukrecias, por është i do mos doshën për të ba një loj seriositeti. Dhe nëse nuk është personajin Lukrecias që të mblev, edhe kjo kam momente që hapet në publiku, në drejt për drejt, i flet drejt për drejt dhe... Pastaj, tash, komedia dell'arte ka duhet jap një loj morali të thjesht, të kuptushëm nga shtresat ndryshëm, nga njerëz ndryshëm. Nuk është diçka ambigue, si me thanë, se se po mjenë tani ambigue, si që që... Po ti mos folitë me italishtë. E di kuptim shme. Janë gjërat qarta, ose nëse është diçka surreale, diçka që ka një kuptim tjetër, po bëhet... Ja, këtë punë kemi bërë dhe me përkëthimin e veprës, se shumë gjëra i përkëthende si mas të folurës në italishtë, shu që në është dashur dhe ne të redaktojmë, apo jo, ka një batut këtu të doktorit, doktor Niçefori, që më pëlqen. Shani, i thot, shërbysit. Jo, kësa i thonë, shkote beu e bëmbe, shkote bariu e bëmbau. Jo, më pëlqen kjo urtësi që vjen në përmjet gjuhës, që vjen në përmjet batutave. Dhe dyshe së tyre i shko. Po. Po doktori e ka flet me aforizma latinisht, sepse e ka si që ishte i vjen nga Gracianë, si që tash themelusi kodit kanonik, të drejtës kanonike, por që është batute guxha e vështirë për ta bërë, po është një loj batute surreale, se a i niset për të thonë diçka, po pas taj vetë rrugës e kuptos, nuk është pak në këtë rast. Po është një shenjë e doktori, një shifër, nëse mund të themi, e personajë që e pasere i pëlqen të citoj. Po, ja dhe një batut e Lukrecias. Unë vetë jam në shtetase... E Romës. Jo, më falë, se duhet a kapë që nga fillimi. Ase Arova, këtu po ju japë një kopje të vullës e inspektoratit të lartë të Bizantit.
Unë vetë jam në shtetas e Romës, e di se keni shumë vite që nuk ju vjen kontrol nga Evropa, kush e di a do t'i përqej kishës së shenjtë. Që është edhe mbështetja juaj kryesore. Që ka që edhe mbështetja juaj kryesore. Por trafiqet që ju bëni me Osman Lind. Trafiqet që bëni me Osman Lind. Do më thënë jemi në periudën e Bizantit, 1200 dhe futem papritur Osman Lind. Nuk ishin akoma faktor për Evropën, si thuaj. Okay, është një pretekst i imi, dhe spostimet nuk mund mbaj një linjë filologjike që ti përshtatëm eksaktësisht periudhës, absolutisht, pasë në gjërat e pakta që mund t'jenë është koha, periuda, kur ka jetuar, por ka pasur tregtar, me përjardhje arabe, tjetër, ose osmanët, akoma si ishin formuar si osman, që trafikonin kuptimin që udhtonin dhe në përbrigjet e Adriatikut dhe të Mesdheut, dhe kam hasur disa, në për paktën për tekse italiane tjerë, disa ose hebrejnë tjerë, dhe duhej njësi si një tregtar që kishe një origjin tjetër në Durrës, vetë Durrësin atë periudhë të shekullit fillim të 11-të, nga fundi shekullit 11, pëson një invazion nga Normanët, rreth 70 vite, nuk mbaj mend tamam, dhe unë nuk mund mbaj një anë, mbase po përmend edhe filmin, si ishte filmi, nuk mund t'i përmbahem historisë, se të ndryshe zbreste ajo puna e pamfleti që folëm më parë. Kështu që më duhet të shpik në gjë tjetër për t'i qëndruar edhe eventeve aktuale. Po, eksakt. Nëpërmjet fjalëve kyçe inspektorati i lartë i shtetit, kontroll nga Evropa apo trafiqet me Osman Lind. Janë fjalë që të lidhin drejt për drejt me realitetin. Është përshtypja ime apo që duhet të prisja më shumë muzikë, vallëzim, këngë? Mund të edhe të kishte, nëse do kishim pasur një drejtues kori, nëse kishim pasur një fond më të madhe. Pjesa, të paktën në 2-3 net të mira, dhe më thënë shpritur shumë mirë dhe nuk ka pasur, si më thënë, gropa. Ka qenë edhe një insistimi njimi për të mos futur gjëra ekstra diegjiptike, quhen në kinema, jashtë kësaj, dhe më thënë, që çdo gjë bëhet nga aktorë, shumat, efekte, çdo gjë. Po, efekte, ne i kemi bërë vetë me to peglet muzikore. Po. Me siguri nëse rimeret më ndorë, do kisha shumë dëshirë që të bëja të paktën një ose dy këngë. Kishte një moment shumë bukur aty, ku krijohen dy kore për balë një tjetrit. Ajo më duket rrinte perfekt. Cila këngë ishte, ma kujtë më rrinte? Oj, Lulja Blinit. Oj, Lulja Blinit. Bjen nga prejardhja ime mirëditore, gjithsesi, pasi se unë jam nga Lezhë. Shumë teatral, shumë të goditur dhe të duhur edhe ato momentet e ndrimi të akteve, përdorimi i tamburit. Që e ka përdorur unë. Po, pa tjetër e ka përdorur. Dhe në momenti që se përdora, unë s'kishtë kur s'ta përdorte. Tjetër gjë, a, kur lezova tekstin, që lezova paraprakisht, para se të shija shfaqen, thash, mos, thash, si do t'ja këtë bërë me kostumet? Sepse jemi në 1200, si do t'ja këtë bërë me kostumet? Një nga pikat e dobta të teatrit në Shqipëri. Më thonë, kur të dela i aktori i veshur në skenë, në shumicën e raseve duke zikur që i veshur me recka. Jo se ja kërkon roli, po sepse të regon të mame dhe varfërinë e gjëndin e teatrit tonë. Ka qënë një nga gjëre që ka shkëllqyër në këtë shfaqe, kostumografia. Kushe ka realizuar? Lira Zahiri. Është kostumografe dhe është nga të pak të atëherë që ne jemi ndjerë mirë me veshjet. Janë bërë posaqërisht për këtë pjesë? Po, për kostume. Edhe skenografia, ajo më njërë, nga Erti Bejto, po ka qenë kostumet po, ka qenë të rrirë, më kanë përqyrë, edhe këtu ka qenë vështërsia për të përshtatur me një loj filologizmit të pokës, por ja kemi dalur her pasherë duke regulluar gjëra. Por më kam qenë shumë mëse i knaqër. Që një kostumi caktuar t'i përgjigjet edhe me ngjyrën e caktuar personajit, fatit personajit, ato që aji është. Shumë them, se me lidhet pak me epokën, personajit të dashuruarës Clarisës, ka një loj bluhe që ka qënë shumë e shtrejnë, nëse të atë periudhë pikturoj vetëm Madonna, si thunë, Shënëmëria me atë dhe një qyve që është e pasë. Të regon një loj, ose doktori, janë... Lucrecia në Mavi, ka një veshje në Mavi? Po, edhe me aksesorë që kanë pasë. Unë jam mëse i knashur për atë.
Pastaj nuk është vetëm puna e shkuna aktorëve që e bëjnë të jetueshëm atë lloj personazhi që mos tjetë eksakt. Mos tjetë ai kostum thjesht. Ne kemi futur veshjet në funksionin tonë dhe na kanë qëndruar shumë mirë dhe ka drejt moza kur thotë jemi ndier shumë mirë. Jemi ndier shumë mirë, na e kanë plotësuar personazh deri në momentin që erdhën veshjet jo që sishim, ok, po kur morëm dhe ato i sikur i dhanë dhe shfaqes një shtys shumë më të madhe dhe ne ndiheshim shumë më rehat me veshjet. Ne ngjitëm shumë, ne ngjitëm edhe pse her pasere ju kërkoj që të vinin me fund, dhe të vinin, po ishte ftof teatr, duke si kur ishte regjizori që u kërkon të ajdeni me elegante. Ishte super spartin i pas dhe grimjore në teatr, të emruar. Po, shmjetëm. Kështu që kemi përpër të dhe gra nga grimjore ajo në teatrin. Ja që pas kanë qënë të gjithë elementet që teatri ka nevoj t'i ketë në zhëshmë. Du t'i falenderoj, teatri është në këtë rast kanë qënë përpikt. Personazhi invazorit mua më duket me interes sepse ose figura e tij, sa nuk është personazh, figura e tij më duket me interes sepse ngacmon me aq pak batuta, me aq pak invazione që ai bën, domethënë në pjesë për të ngritur pyetje për teatrin. Kështu që edhe disa nga pyetjet që kanë të bëjnë jo konkretisht me këtë pjesë, por me teatrin në përgjithësi, mua më duket që burojnë edhe prej kësaj figure. Është ai që ndron, është ai që edhe kur zgjohet nga ëndra do që të vazhdoj të ketë jo jetën në ëndër, po atë jetën që bën për ditë, atë jetën për tace, sipas mendjes së vet. Pra nëse gjithë trupa shkon po unike në drejtimin që është saktuar, ai bën tjetër gjë. Po. Pra, është rebel. Është ai që mban dilemat për teatrin ose për të provokuar për të folur për teatrin? Po, unë fillimisht ishë... Për të provokuar, po, mendoj. Po, po. Pastaj skena parë, për shumë, ka qenë shumë e gjatë dhe unë kisha gjëra që nuk jo kam thënë, po edhe gjëra që i kemi krasit, i kemi hequr e pasere, sepse ishin, unë fusë shumë gjëra, pastaj që mund t'jene edhe banale, pastaj du t'i heqë. Por, në fillimisht e kisha menduar edhe si një omazh, ta them drejten. Omazh. Ndaj teatrit, sepse duhet ishte një personazh, një aktor tjetër që do ta bënte, dhe duhet ishte një lloj omazhi për një teatr që ka kaluar tashmë. Por, kur e kam shkruajtur fillimisht fare, si personazh ka qenë, sepse një ndër, se unë e kam shkruajtur edhe mbas duke menduar për një grup trinjsh në Shkodër, me një adoleshent që thoshte që unë arrit bëj çdo gjë, e ti nuk më jep pjesë, etj, etj. Por pastaj është me Gjeni, për shkakun, ka marrë shumë një formë shumë edhe më të plot, edhe për sa i përket edhe kësaj provokimi të teatrit. Batuta më e koncentruar është pikërisht në gojën e personazhi që luan Deljana, kur thot, gjas me regjizori kërkon aktor të impenjuar, kërkon të provokoj duke përmbysur disa aspekte zymta të realitetit shqiptar me një shfaqje të thjesht për të dëfryer popullin. Shumë e bukur kjo. Mua më duket edhe një ironi me teatrin. Kështu më duket. Shumë e bukur. Edhe autoironi, normalisht. Po, pa tjetër. Po jo, edhe debatet, që bonim edhe bisedat. Po çfarë do të thotë aktori tani për këtë skenë? Kur Lizar kemi bëj ironi njëri me tjetrin. Aktori i impenjuar. Ja, impenjuar, pastaj Gjeni është edhe i pjesë e atyre aktorëve që bëjnë edhe televizion, kështu që. Mbase bënim shaka njëri me tjetrin, po ja. Jo, më duket shumë e bukur për të thënë, unë shikoj edhe një farë modestie këtu. Ka pjesë të cilat nuk pretendojnë që ti flasin hapur publikut shqiptar për atë që ai jeton, për përditshmërinë e vet. Gjë me cilën ne kuptojmë zakonisht angazhimin, pra ti je i angazhuar, ti je i impenjuar, ti je artist që kapesh pas kauzave. Pra edhe pjesë që nuk e pretendojnë këtë gjë, mund t'i thonë fare mirë publikut disa gjëra në mënyrë të thjeshtë, edhe pa i bërtitur ato. E kjo është një nga ato batuta ku më duket që është futur atje ku duhet. Po, po. Pa bërtitur, dhe ka zëmë. Deljana që e thot, tamam, e ironi. Që sa e munduar. Gjithë më lafin, daj, regjizorit e nëzjera aty. Bëj shakat. Bajroni thot që të gjitha tragedit mbarojnë me vdekje dhe të gjitha komedit mbarojnë me një martesë. Pra, pasi Niçeforin, doktor Niçeforin e Pretburgu, Lukrecia shfaqet me fytyrën e saj të vërtet. Kur orzohet? Dashuria e dy të rinjve. Po. Basë kemi dy martesa. Pra, kemi edhe dy martesa. Edhe personazhi Suelës me kapitenin, Hanelor me kapitenin dhe Valerio me Clarissa. Edhe një finale që i mbetet prap
kodeve. Dhe doktori që akoma nuk është futur në burg, po njerëzit rendin deri sa ta kapin. Da ikën. Eksakt. Rendin deri në përjetësi. Po si shumë baroni, zakonisht kanavacet baronin ajo alla francezia mbaron me martesë. Spanjolli mbaron me ndjekjen e shërbëtorëve që rrifën. Në këtë rast unë kam kapacitet. I kemi bë të dyja dhe ndjekjen po të padronin në këtë rast. Çfarë ndjeni kur mbaron një mbyllet një cikël, mbaron një shfaqje, mbaron një numër shfaqjesh? Është problem. Të vjen keq. Është shumë problem. Të mungon çdo gjë. Sa zgjat ajo? Është vërtet që vjen boshlliku, vjen zbrastia? Vjen boshlliku direkt, sepse nga një ditë jote e mbushur me psera, me training, me prova, me shumë gjë, gjendesh krejt papritur, që tani nuk do e vrasësh trurin për asgjë, do je totalisht shumë bosh. Është një lodhje shumë e bukur, po. Deri në momentin që ke shfaqjet, ja kemi edhe dy shfaqje, për shembull tani kemi edhe dy në Tiranë, mund të kemi edhe ndonjë tjetër, nuk i diet, por që derisa ke akoma shfaqjet është prapë jemi mirë. Po kur nuk ke edhe shfaqjet pastaj. Po pra procesi punës është ai. Dhe si e mbush Moza? Ne do vazhdojmë. E mbushim. Jemi goxha full atje në Durrës. Me programin e Durrës. Po, mm-hmm. Do fillojmë ëndrën e një natë vere, kemi shfaqjet e martesës, të vizorit. Ëndra një natë vere me cilin? Me Driada Dervishin. Ah, dakor. Po, e, do ta punojmë në amfiteatër. Mm-hmm. Ashtu e ka konceptuar për ta dhënë amfiteatër, kështu që ne fillojmë tani direkt në maj, fillojmë provat. Edhe shfaqjet që i kemi në repertor. Po, nuk je shumë larg nga komedia dell'arte, edhe tek jo, Shakespeare, jo, apo jo, sepse po, dhe ka shumë element, po. Është influencuar shumë nga. Po, dhe un kur luaja këtu më kujtohet shumë shpesh ëndër një natë verë. Mm-hmm. Po. Jo, ne kemi luajtur para disa vitesh, por me një koncept të ri dhe me një rivonje të re tani të Driadës. Mm-hmm. Në qershor besoj dali. Dhe me ty Ladi çfarë ndos? Ai kordon ombelikal i kërthizës që shkputet, që i mboshuar, që të bëshuar. Ca dit janë taman autizëm total. Ja, ca dit sa të marrës veten që sa batuta, ca e ke mbaruar. Pas taj dhe një gjithë tjetër dhe shënimet më parashme, shgënjime sentimentale, tjerë, tjerë, po bëjshë ajas. Po mbetish nga smuar, po ja? Po, absolutisht. Po unë jam aktori i teatrit me gjeni, dhe një shpresoj të bëjnë e gjëra tjetë, dhe një se... Unë i falenderoj shumë që ishi sot këtu dhe që na dhatë mundësi të flasim për një lloj teatri që nuk e gjejmë zakonisht në skenën shqiptare. Dhe të jep dorë për të kapur kaq shumë elemente që kanë të bëjnë drejt për drejt me teatrin dhe me vetën teatrin. Se mund të flisnim edhe për jetën, po duke përjashtuar teatrin. Faleminderit ju dhe kjo sot biseda ishte tamam si një proces pune. Mund të mund të vazhduam procesin e provave. Në base do të kishe qenë herë javën e parë prova, do të kishe qenë. Oh, ta kishim bërë më parë, do të mirë do ta kemi parasysh për fitim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Suksese. Në vazhdim. Do të shihemi bashkë më kurrë në ardhshme, natën e mirë.